bisedë shumë interesante tani për atë që njihet si një praktik në përbot, një praktik inovative për përshkryuesit zanor. Pra, një ndim, një praktik inovative që pritet të vinë në Shqipëri nga suedezi Peter Liljekron, i cili është tu në studio për të na treguar se si do të ndihmoj personat, individët me shikim të dëmtuar në mënyrë që ata të aksesojnë shfaqje, filma, teatro. Një praktik të cilën Peter e zhvillon prej shumë e shumë vitesh në Suedi, a i ka realizuar qindra e qindra shfaqje të tila duke ndihmuar personat me shikim të dëmtuar të aksesojnë, pse jo, shfaqje, filma apo teatrë të ndryshëm në mënyrën e të përshkruarit zanor. Kjo është një praktik e re. Është një praktikë e cila nuk njihet në vendin tonë, po përmes Peterit ne do të mësojmë diçka më shumë se për çfarë bëhet fjalë. Kënaqësi që jeni këtu, mirë se erdhët në rrezën tonë, për t'ju mësuar shikuesve tan, për t'ju treguar atyre se çfarë është përshkrimi zanor, përshkrimi audios. Ju jeni interpret quhet apo jo në mbar botën, praktik pune të cilën ju e bëni prej shumë vitesh. Le ta shpjegoj më me detaje se për çfarë bëhet fjalë. It's about to explain. Kjo praktik ka të bëjë me shpjegimin e asaj që shihet në skenë dhe shpjegimin për njerëzit të cilët nuk arrin dot të shohin, pra me shikim të dëmtuar. So I look around and like explain what kështu që shoh gjithçka që ndodh dhe përpiqem ta shpjegoj në një mënyrë të kuptueshme që ata të mos humbasin gjë. Ka shumë rëndësi që të përfshihen edhe njerëzit që janë me shikim të dëmtuar. Nëse ata shkojnë në teatr dhe nuk shohin asgjë, atëherë është shumë e vështirë të kuptojnë çfarë po ndodh në skenë. But also when you go to a movie, dhe gjithashtu e njëjta gjë vlen për kinemat. Dhe nuk bëhesh dot pjesë e jetës së përgjithshme sepse nuk kupton çfarë është duke ndodhur përreth. Nëse ka gjithashtu shfaqje televizive dhe të gjithë janë duke folur në bar, në shkollë, kudo, në shtëpi, dhe ti nuk je dot pjesë sepse nuk e ke parë. Kjo përjashton, kështu që kjo është ajo që ne po përpiqemi të bëjmë për t'i ndihmuar. Dhe nëse mund të shpjegojmë pak se si funksionon, le themi, kjo formë, kjo mënyrë e të përshkruarit audios, të përshkruarit të një shfaqje, të një filmi, të një madhe, kudo, për personat cilët e kanë të nevojshme, dhe vetëm kjo kategori përfshihet, apo mund tjetë edhe më e gjërë spektri i përfshirjes, personave që mund tjenë pjesë e këtyre metodave? There can be other... Mund të ketë sigurisht edhe kategori të tjera personash, por kryesisht bëhet fjalë për njerëzit me shikim të dëmtuar. Kemi gjithashtu njerëz që vuajnë nga disleksia, që mund të kenë nevojë për këtë metodë. Por kryesisht njerëzit me shikim të dëmtuar. Peter, if you can explain a bit. Yes. Si funksionon? Si funksionon? Si mund të procedohet? Mund na tregoni diçka nga puna juaj? Ju keni shumë vite që merreni me këtë punë apo jo? Si interpreter? Yes, when I started for over 35-40 years ago. Unë kam filluar rreth 35-40 vite më parë. I was thrown into a theater and tried to explain. Kam qenë në fillim në teatr, punoja duke përpjekur të shpjegoja çfarë ndodhte në skenë. It was a play by Jean-Baptiste Molière. Ishte një shfaqje e Molierit. I haven't seen it. I didn't know about it. Dhe nuk e kisha parë, nuk e kisha idenë për çfarë ishte. Ndaj dhe nisja të flisja gjithkohës, duke u përpjekur të mos humbisja asnjë detaj. Pas pak, arrita të kuptoja se për të bërë një punë më të mirë, duhet të jesh i përgatitur paraprakisht. Kështu që është shumë e rëndësishme ta shohësh shfaqjen apo filmin përpara se të punosh në përshkrimin zanor. Duhet ta shohësh shfaqjen shumë herë më përpara. Në mënyrë të tillë që ti jesh i sigurt çfarë po ndodh dhe si ta tregosh. Dhe pastaj duhet të mësosh se kur të hysh në lojë në mënyrë që të mos ndërpresësh aktorët që po flasin, por të përftosh nga pauzat. Pra që të mos ndërhysh në dialog. Kur ata janë në dialog, përshkruesi zanor nuk ndërhyn, por ndërhyn në momente të tjera kur nuk ka, le të themi, zë
por thjesht ne si shikues shohim dhe flitet përmes lëvizjeve të caktuara apo mimikave të caktuara, reagimeve të caktuara nga personazhet e shfaqjes filmit, teatrit edhe çfarë do lloj gjëje tjetër që lidhet me këtë përshkrim. You have tried to describe what you see. Ne përpiqemi të përshkruajmë atë që ju shihni apo që unë shoh. Sepse është interpretimi im. So it could be how they look to each other. Kështu që mund të jenë detaje të vogla si mënyra se si ata shohin njëri tjetrin, aktorët, mënyra se si buzëqeshin, si buzëqeshin dikujt tjetër. Very angry or something. Mund të shikosh në pamjet e tyre që janë për shembull të nxehur apo jo, por gjithë çelësi këtu është të arrish të përshkruash ndjesitë. Është shumë e rëndësishme që ta përshkruash në detaje. Nëse është një komedi për shembull, ajo që është më e rëndësishme është ta përshkruash më përpara sepse audienca do fillojë të qesh. Kështu që në këtë moment bëhet më vështirë sepse e qeshura vjen dhe përrit lloj të mimikave apo të gestikulacioneve që bëjnë. Dhe ata duhet ta kuptojnë përpara se audienca të qesh. So during that time we can't talk. Kështu që gjatë kësaj kohe ne nuk flasim dot, por duhet të presim pasi të qeshurat të jenë venitur në një farë mënyrë për të përshkruar pse të gjithë qeshëm. Pra që të jetë në të njëjtën kohë dhe buzëqeshja e këtyre personave. Ju zakonisht në shfaqjet ose në punën që bëni, ku pozicionoheni, ku vendoseni? Vendoseni në qendër të gjithëve, pra që kanë nevojë për përshkrimin zanor tuaj? Realizoni një takim përpara me ta për t'ju shpjeguar për çfarë bëhet fjalë? We have an equipment so that we ne kemi një pajisje me të cilën punojmë që janë disa kufje dhe ulemi me një mikrofon dhe kjo për shembull funksionon në një sallë të madhe opere. Ulemi diku në sallë dhe flasim me shumë avash, gjithmonë pothuajse me përshpërim në mënyrë që të mos shqetësojmë pjesën tjetër të audiencës. Mund të ulemi dhe në një dhomë më vete ku kemi një pamje më të mirë të skenës dhe të aktorëve dhe ata janë në audiencë. Dhe është shumë e rëndësishme që ata dëgjojnë mirë se për çfarë jemi duke folur. Kështu që gjëja e parë që bëj është një lloj qartësimi serioze. Pyetja e parë, është a më dëgjoni? Ngrini duart nëse më dëgjoni. Kështu që unë sigurisht nuk e dëgjoj dot, por mundem t'i shoh kur ata ngren dorën dhe më përshëndesin me dorë. Dhe sa i ka ndihmuar kjo formë, kjo lloj praktike personat me shikim të dëmtuar për të qenë jo vetëm të aksesueshëm në atë çka i ka penguar deri më sot për të parë dhe për ta kuptuar, për ta përthithur më mirë një shfaqje. Dhe sa mendoni se kjo praktik do të funksionoj edhe në vendin tonë? Ju jeni këto ditë në Shqipëri, keni parë realitetin, si do të funksionoj, si do të përçohet për te, në përmjet masterklaseve, si do të zhvilloni këtë praktik në vendin tonë, dhe çfarë duhet të plotësoj personi që në rastin tuaj që keni një eksperiencë kaq të madhe, Peter, në këtë fushë, ju e thash, keni mbi qindra filma të realizuar apo pjesë shfaqje të realizuar duke ndihmuar këtë kategori. Dhe ne vërtet kemi nevojë për njerëz të cilët na japin dhe na sjellin praktika inovative, pse jo për t'i përqafuar për këtë kategori në vendin tonë, për t'i dhënë atyre një ndihmë. I think there's good chances to do it. Mendoj se ka shanse shumë të mira që edhe kjo gjë të zhvillohet edhe në Shqipëri kjo praktik. Sepse përshkrimi zanor nuk është shkencë raketash. You have to like. Të duhet vetëm që të pëlqej shumë përshkrimi, të besosh në kauzë dhe ta bësh duke mos patur frikë të flasësh. Ky është problemi. Dhe pastaj sigurisht të duhet një marrëveshje midis teatrit dhe përshkruesit zanor. Dhe unë gjithmonë them që ne shpesh jemi një ur midis audiencës dhe skenës në mënyrë të tillë që të ndihmojmë njerëzit në skenë të kuptojnë çfarë ndodh në skenë dhe njerëzit në skenë të lidhen dhe të vinë më përpara para shfaqjes në mënyrë të tillë që ta prezantojnë veten e tyre. Dhe në këtë mënyrë, ata e dinë që në rreshtat e parë ka njerëz të verbër apo njerëz me shikim të dëmtuar, sepse jo çdo kush
që kanë nevojë për këtë është plotësisht e verbër. Nganjëherë janë thjesht njerëz me shikim të dëmtuar që kanë nevojë dhe e shikojnë më me vështirësi çfarë ndodh në skenë. So I think there's no problem. Kështu që mendoj që nuk ka asnjë problem për të ndodhur në Shqipëri. Kjo gjë është thjesht një fillim. Si mund të trajnohen njerëzit për të bërë një përshkrues zanor? Pra, cilët profesione mund të afrohen për të zhvilluar dhe për të trajnuar? I think everyone can mendoj se të gjithë mund të jenë përshkrues zanor të mirë. Nëse mund të flasësh, nëse të pëlqen të tregosh histori, dhe nëse ke fantazi mbi të gjitha, dhe nëse ke aftësi gjuhësore, atëre pa dyshim që këto janë gjërat më të rëndësishme, një njeri nga shkencat sociale, por nuk është se të duhet të bësh universitet, apo studime, apo të ishë regjisor, apo aktor për ta bërë. Çdo kush mund ta bëj, përsa ko që ka aftësit verbale dhe të pëlqej, dhe ti pëlqej ta bëj këtë punë. Dhe nuk ka manuale specifike, se cili fillon dhe kupton me kohën, cila është mënyra më e mirë, askush nuk të thot çfarë duhet të thuash, prandaj është edhe më e vështirë sepse nuk ka manuale specifike. Dhe këtu në vendin tonë, si do ta implementoni? Pra, do të përthithni në masterclass persona cilët kanë dëshirë ta bëjnë këtë lloj pune, këtë lloj praktike për të ndihmuar këtë kategori që folëm? They came from different pjesa më e madhe e njerëzve që erdhën në masterclass vinin nga background dhe vende të ndryshme dhe ishin shumë të interesuar të gjithë ata nga gazetar deri tek punonjës të kulturës. They once had to describe the picture. Si fillim ju desh i dhash të përshkruanin një fotografi, një pikturë dhe kishin shumë të vështirë në fillim. Por kjo u bë për të kuptuar që duhet ti kuptosh gjërat përpara se të duhet ti shpjegosh dhe ti shohësh vërtet thellë dhe të shohësh gjërat, të shohësh faqet përpara se të duhet bësh përshkrimin. Që kjo ishte hapi i parë që ata kuptuan sa vërtet pun duhet. Ju keni shumë vite që merreni me këtë lloj pune për të realizuar dhe për të ndihmuar personat që kanë shikim të dëmtuar në Suedi apo jo. Sa i kanë ndihmuar? Çfarë benefitesh, feedback-u ka marrë kjo kategori njerëzish që kanë shijuar më shumë shfaqjen, që kanë shijuar më shumë një teatër? Si është reagimi tyre, kur ju mbaroni gjithë përshkrimin e audios, përshkrimin zanor të një filmi? Mostly is the love it. Pjesa më e madhe e tyre dashurojnë si proces. Sepse tashmë janë pjesë diçkaje që nuk është pak. Kështu që ata mund të kuptojnë çfarë po ndodh dhe mund të shkojnë dhe me miqtë të tyre nga një situatë izoluar kthehen në një situatë sociale. Në fillim kanë patur thjesht një shok që i përshkruan të dy tre gjëra çfarë ndodhte. Ose familjarë. Për t'i përshkruar. Or a family member, Peter, ja. Por, ju thatë që ju vetëm kjo kategori, pra persona që ka një shikim të dëmtuar, ju ato që janë vetëm të verbër, por kanë dhe një përqindje të shikimit të paksuar. Personat që kanë spektrin e autizmin, mund t'jenë pjesë e, le temi, kësaj praktike, mund t'i ndihmoj edhe ata? Pa dyshim që mund të ndihmoj dhe njerëzit në spektrin e autizmit, sepse për ata mund të jetë vështirë të kuptojnë shenjat emocionale. Ndërkohë që audio përshkrimi mund të ndihmoj ata të kuptojnë më mirë këto shenja, të kuptojnë më mirë edhe në rastet e televizionit apo të filmave që e kemi përfshirë dhe atë titrimin, po është po themi. Kështu që shpesh, edhe për ata që janë disleksik, në na duhet të lexojmë njëherë titrimin dhe pastaj të bëjmë përshkrimin. Pra, në këto raste, puna jonë bëhet dyfisht. Duke qenë se është një risi, është një praktikë që ne nuk e kemi njohur më përpara dhe uroj dhe shpresoj që të përqafohet sa më shumë nga personat cilët duan ta bëjnë këtë punë, se ju keni një jetë të tërë dhe unë e përmenda, ju vini nga një histori familjare, baba juaj ka qenë aktor, ju më pas në moshën 8 vjeçare keni filluar të merreni pikërisht me aktrimin dhe besoj e keni në gjak dhe e bëni më së miri këtë punë. Shpresoj dhe uroj që
Shumë prej nesh që jemi duke biseduar dhe duke dëgjuar Peterin, ta përqafojmë dhe të bëhemi pjesë e masterclassit për të ndihmuar të gjitha ata persona të cilën ndoshta nuk e kanë aksesin si në të tjerët për ta shijuar ashtu siç duhet një pjesë teatrale, një film apo një shfaqje të caktuar. Shumë faleminderit për intervistën edhe për promovimin e kësaj praktike e cila shpresoj që të jetë dhe një ndihmë shumë e madhe për personat me shikim të dëmtuar. Ju uroj shumë suksese, faleminderit që erdhët në Shqipëri për të na prezantuar. Thank you and good luck with the audio description in Albania. Faleminderit shumë edhe shumë suksese me audio përshkrimin që do implementohet në Shqipëri. Faleminderit shumë. Ne do të përshëndetemi së bashku. Shpresoj të keni kaluar minuta të këndshme në shoqërinë e Rezedielli për ditën e sotme. Ju uroj një fundjavë të bukur. Shihemi të hënën. Miropafshim.